Miq të nderuar, selamu alaikum. Java e kaluar shënoi 18 dhjetorin si ditën ndërkombëtare të gjuhës arabe. Ditë kjo e përcaktuar nga Asambleja e Përgjithshme e Organizatës së Kombeve të Bashkuara. E për të folur pikërisht për rëndësinë dhe zhvillimin e gjuhës arabe edhe në trojet tona, kemi të ftuar në studio prodekanin e Fakultetit të Filologjisë, njëherët edhe profesorin e arabishtes në Departamentin e Orientalistikës, Fakulteti i Filologjisë në Universitetin e Prishtinës, profesor Isam Emishin. Profesor, mirë se keni ardhur. Mirë se ju kam gjetur. Faleminderit për mundësinë që më keni dhënë që gjatë kësaj jave që po festojmë ende ditën ndërkombëtare të gjuhës arabe, që të i drejtohem opinionit juaj me këtë bisedë për dhe rreth gjuhës arabe. Faleminderit juve që keni pranuar ftesën. Profesor, e përmendet që javën e kaluar keni shënuar edhe ju në Fakultetin e Filologjisë një ngjarje e cila ishte pikërisht për këtë ditë, për ditën ndërkombëtare të gjuhës arabe. Si kaloi kjo ngjarje, sa pati interesim? Po, tani më kemi bërë traditë në Departamentin e Orientalistikës pranë Fakultetit të Filologjisë që ta shënojmë këtë ditë ndërkombëtare të gjuhës arabe. Si vjetë ka qenë pak sa më e veçantë, ndase kemi patur edhe një mbështetje nga Ambasada e Republikës Mbretërisë Arabisë Saudite, një mbështetje modeste për ta festuar këtë ditë dhe gjithashtu patëm edhe një tryezë rreth sfidave të përkthimit të letërsisë arabe në gjuhën shqipe dhe anasjelltas letërsisë shqipe në gjuhën arabe, ku kishim dy moderatorë përkthyes të letërsisë shqipe në gjuhën arabe, Ibrahim Fadlallah, dhe profesorin Eyüp Ramadani, gjithashtu përkthyes i letërsisë arabe në gjuhën shqipe. Kështu që patëm një ditë të veçantë, do të thoja, për gjuhën arabe, për delën orientalistikës, po dhe për mbar letërsinë arabe dhe gjuhën arabe. Interesimi i studentëve ishte jashtëzakonisht në nivel, pati diskutime rreth sfidave të përkthimit të letërsisë arabe, po sidomos u biseduar edhe për rolin dhe rëndësinë e gjuhës arabe në anën mban botës. Dihet se kjo ditë shënohet në analet e historisë gjuhëve më të mëdha botërore. Ne dim mirëfilli se arabishtja çmoti është llogaritë ndër gjuhët më të përhapura, më të pasura, mirë po vetëm gjatë shekullit të kaluar, do thotë me 1973, ajo u pranua si gjuhë ndërkombëtare në Asamblenë e Kombeve të Bashkuara. Dhe ky vit duhet theksuar se edhe ky vit përkon me themelimin e delës orientalistikës. Mua atë vit pranë Universitetit të Prishtinës, atko Fakulteti Filozofi ku themelua dhe dela orientalistikës, dhe që nga, do thot, vitin e ardhshëm kalendarik, festojmë 50 vjetorin e themelimit të delës orientalistikës. Kuptohet që besoj që do të organizojmë edhe tryeza, konferenca rreth gjuhës arabe, qoftë në Universitetin e Prishtinës, qoftë në mbar shoqërinë shqiptare. E përmendet se Departamenti i Orientalistikës është formuar pikërisht në vitin 1973, vitin kur është shpallur nga Organizata e Kombeve të Bashkuara dita ndërkombëtare e gjuhës arabe. Sa ka ndryshuar interesimi i studentëve nga ajo periudhë deri më tani? Fillimisht duhet them se themeluesi i delës orientalistikës në Universitetin e Prishtinës është profesori Njer Hasan Kaleshi, një orientalist me famë jo vetëm brenda Ballkanit, por edhe më gjerë, do thotë në Evropë dhe më gjerë. Dhe qëllimi kryesor i themelimit të kësaj dele është që të studiohet e kaluara jon, trashëgimia jon kulturore, fetare, letrare e krijuar gjatë 5 shekujve, gjatë mbretërimit të Perandorisë Osmane në këto troje. Duke qenë se ne patëm fatin që të jetojmë me kulturën orientale, të bëhemi pjesë asaj kulture, dhe ishte e pamundur që gjithë ajo trashëgimi kulturore të studiohej pa mësimin e arabishtes dhe gjuhëve orientale. Mirë po, për të studiuar gjuhët orientale, sidomos turqishten dhe persishten, është e pamundur që mos të ketë vendin në vend parë tjetë arabishtja, sepse dihet ndikimit që ka pasur arabishtja te këto dy gjuhë. Prandaj edhe
dhe atë kohë është themeluar me këtë qëllim deri orientalistikës. Interesimi për studiuar ka qenë në fillim ka qenë jashtëzakonisht i madh, meqense atë kohë Kosova dhe gjithë shqiptarët në trojet e ish Jugosllavisë kanë qenë më të kufizuar në lëvizje dhe në studime jashtë vendit, dhe një pjesë konsiderueshme e të diplomuarve në medresen Alaudin vazhdonin studimet në delën orientalistikës. Mirë po, kjo nuk do të thotë që nuk ka vazhduar në vazhdimsi interesimi për gjuhën arabe. Kemi patur edhe periudhën të cilat kanë qenë numri më i vogël, më simbolik, mirë po asnjëherë nuk kemi ardhur deri në atë që mos kemi studentë që janë të interesuar për mësimin e arabishtës dhe studimin e gjuhës arabe, kuptohet në kuadër të cilës studiojnë edhe gjuhë tjera orientale së bashku me letërsitë. Profesor, e dim se gjuha arabe bën pjesë në familjen e gjuhëve semite, ndër familjet e gjuhëve më të vjetra në botë. Çka mund të na thoni për rëndësinë e gjuhës arabe pikërisht? Pikërisht kjo ndoshta është ndër gjuhët kryesore të studimit të gjuhës, ashtu siç e thatë edhe ju, një protosemitishte që për të studiuar atë gjuhë, do të thotë gjuhën mën të gjuhëve semite, medomos vendin kryesore zë arabishtja, më pas hebreishtja dhe etiopishtja. Mirë po, arabishtja do të thotë ka vendin e vet në atë fushë të studimeve të historisë gjuhëve në përgjithësi, sidomos të gjuhëve të familjeve semite. Andaj edhe interesimi i studiuesve në Evropë që kur depërtuan arabët në Spanjë, në Andaluzi, do të thotë ka qenë jashtëzakonisht i madh për të mësuar për të studiuar arabishtën. Fillimisht kontaktet e para do thotë janë aty dikun me depërtimin e arabe në Spanjë, mirë po fillimisht kanë qenë do thotë arabishtja studiohej për dy qëllime. Qëllimi i parë i studimit të arabishtës ka qenë për të ndriçuar dhe për të parë të arriturat shkencore të cilat arabët i kishin transmetuar nga greqishtja vjetër dhe nga sirianishtja, e që studiuesit arab në qendrat arabe i kishin studiuar, i kishin përkthyer ato vepra në gjuhën arabe dhe i kishin interpretuar, jo vetëm përkthyer, po dhe interpretuar, dhe i kishin shpier më tutje studimet në shumë fusha, sidomos në mjekësi, në filozofi, dhe europianët tani do të thotë kur pan këtë, sepse ata nuk kishin kontakt, do të thotë nuk kishin burime tjera përveç arabishtës, dhe i duhej që të studionin arabishtën për ta studiuar kaluarën, do të thotë shkencës, sidomos atë që thash të filozofisë dhe të mjekësisë. Prandaj për atë kohë arabishtja konsideruhej si lingua franca, do të thotë një gjuhë që i takonte shtresës së lartë për një kohë shumë bukur të gjatë. Dhe qëllimi i dytë ka qenë në qëllimet propagandistike të qendrave të krishtera, të cilat mundoheshin që nëpërmjet ekspertëve, të themi, të tyre të studiojnë në arabishtën, të bëjnë përkthime të Kuranit, të hadithet, për ta penguar, do thoja, penguar shtririn e islamit në Evropë. Mirë po aty më duket se nuk patën shumë sukses, sepse arabishtja përkundër gjithë pengesave të cilat i shtruan qarqet tishtare, nuk ja dolën që ta pengojnë shtrirjen e arabishtës dhe shtrirjen e islamit në Andaluzi për shekuj me radhë. Dhe më vonë kemi interesimin tjetër në qarqet akademike evropiane, do të thotë sidomos në shekullin gjysmën e dytë të shekullit 19 dhe fillimin e shekullit 20, kur arabishtja merr, do të thotë, vëmendje të madhe në gjitha qendrat universitare evropiane dhe hapen departamente për mësimin e arabishtës, dhe në këtë periudhë kemi një lullëzim, do të thoja, të arabistikës në për gjithë universitetet evropiane, duke krijuar kuadro jashtëzakonisht të njohura
që kanë dhënë kontribute të jashtëzakonshme në studimin e gjuhës arabe në për këto qendra, duke filluar në Gjermani, në Francë, në Spanjë, në Itali, në Holandë, sidomos, dhe më vonë, fillimi i shekullit 20 edhe në Ballkan, do thot me themelimin e departamenteve të orientalistikës në Beograd, më vonë në Sarajevo, dhe e fundit është dera orientalistikës në Prishtinë. Dhe gjatë këtij shekulli kemi edhe një departament tjetër në Universitetin e Tetovës. Profesor, e përmendet më herët se kemi qenë gjatë kohë në perandorinë osmane, gjatë periudhës osmane, çka mund të na thoni për traditën e mësimit të arabishtës ndër shqiptar? Me qenë se arabishtja tani më është e ditur se është gjuhë e Kuranit, gjuhë e hadithit, gjuhë e islamit, si themi, edhe falë biles do të thoja që arabishtja gjithë të namë, gjithë të famë e pati falë islamit, falë Kuranit, falë hadithit dhe falë të gjithë literaturës e cila shkryua në arabishte. Dhe duke marë parasysh se perandoria osmane ka qenë një perandori ta quaj islame, s'do mend se edhe arabishtja ka patur vendin e vetë në për gjitha institucionet arsimore të asaj periudhe, dhe kuptohet që shqiptarët kontaktet me arabishtës datojnë qatë kohë, do të thotë në për medreset, qofshin ato vendore, apo qofshin ato të nivelit më të lartë në qendrat e perandorisë osmane në Stamboll dhe mëtej, apo edhe në botën arabe. Kështu që për gjatë gjithë asaj periudhe, shqiptarët kanë dhënë një kontribut jashtëzakonisht të madh në përshkrimin fillimisht të veprave më të njohura të kulturës apo të civilizimit islam, duke filluar me përshkrimin e Kuranit, me përshkrimin e haditheve, pastaj veprave të ndryshme, e më vonë vjen edhe gjenerata e cila fillon të hartoj vepra në fushat të islamistikës. Kemi autor jashtëzakonisht të njohur të tyre trojeve që kanë dhënë kontribut jashtëzakonisht në islamistik dhe në shkenca tjera. Mirë po e që gjeneratat e tanishme duke studiuar arabishtën, duke studiuar islamistikën, mbetet që të ndryqojnë ato vepra, t'i hulumtojnë, t'i studiojnë dhe t'i përkthejnë edhe në gjuhën shqipe. Profesor, dihet se gjuha arabe mësohet në 2 institucione në nivel universitar. Mësohet edhe në Fakultetin e Studimeve Islame, si lëndë obligative gjatë 4 viteve, mirë po edhe në departamentin ku ju punoni. Dua t'ju pyes për perspektivën që kanë studentët që studion gjuhë orientale. Sa kanë hapësirë ata? Unë të thoja që perspektiva është jashtëzakonisht e ndritshme, për shkak se tani po jetojmë në një kohë do ta quaj, siç po quajmë, kohë e globalizmit. Dhe njohja e arabishtës, sidomos këtë shekull, është një privilegj jashtëzakonisht e madhe, sepse kërkesat për ekspert të gjuhës arabe në Evropë janë jashtëzakonisht të mëdha. Mirë po kuptohet që karshi asaj duhet njihet edhe një gjuhë evropiane me të cilën do të shërbeheshin, për shkak se ne e shohim se kuptohet përveç atyre nevojave që i kemi brenda territorit ton. Mirë po edhe në Evropë do thotë kërkesat për ekspert të gjuhës arabe janë jashtëzakonisht të mëdha, duke marrë parasysh se evropianët tani janë kontakte të përhershme botën arabe, do thot interesimi për të shtrirë ekonominë e tyre në botën arabe dhe e kundërta për investimet e botës arabe në Evropë janë dita ditës prezente. Mendoj që kushdo që ka prirje për të studiuar gjuhën, të studiosh arabishtën, do të kesh një perspektivë jashtëzakonisht të mirë. Do ta ilustruja këtë me një rast në historinë e studimeve të arabistikës në Gjermani, një arabist shumë i njohur, Karl Brockermann. Ai shehte se e vetmja mundësi për të siguruar kafshatën ishte të mësoj arabishtën dhe për të qenë në shërbim të tregtarëve të cilët bënin tregti mes lindjes dhe perëndimit. Mirë po më vonë ai u bë një emër jashtëzakonisht i njohur në fushën arabistikës, saqë sot është e pamundur që të merret
që të merremi me studimin e historisë së gjuhëve semite të arabishtës pa përmendur veprat e tij, të cilat janë të pakapërcyeshme në këtë fushë. Prandaj mendoj që ende kemi fushë, do të thotë fushë veprim dhe nevojat janë jashtëzakonisht të mëdha, sidomos në studimin e trashëgimit son e cila është krijuar në gjuhën arabe. Profesor, ju falenderojmë shumë për kohën që e ndat dhe ju urojmë shumë suksese juve personalisht, mirë po edhe studentëve tuaj. Faleminderit juve dhe dash Zoti që të takohemi edhe festave tjera të gjuhës arabe. Faleminderit. Miq të nderuar, faleminderit juve për vëmendjen. Assalamu alaikum.